Presidenti amerikan Joe Biden tha se shtetet e bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin përpjekjet për të siguruar një paqe të qëndrueshme përmes bisedimeve Kosovë-Serbi me një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve që ka në therr njohen ndërsjell. Këto komente janë pjesë e një letre me të cilën presidenti Biden përgëzoi presidentin e Kosovës Vjosa Osmani me rastin e zgjedhjes në këtë post. Në letrën e shpërndarë nga zyra e zonjës Osmani, thuhet se normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë është thelbësor që Kosova të realizojë potencialin e saj dhe të integrohet plotësisht në institucionet euroatlantike. Në letrën analizohet se përmbushja këtij qëllimi do të kërkojë fleksibilitet dhe kompromise të vështira gjatë rrugës dhe Shtetet e Bashkuara do të jenë partneri i Kosovës në çdo hap. Mes tjerash, presidenti Biden i është referuar një letre të presidentes Osmani për nevojat që Kosova ka për sigurimin e vaksinave kundër COVID-19. Aty thuhet se Shtetet e Bashkuara kanë ndarë 4 miliard dollar ndihma nëpërmjet programit COVAX për të mbështetur vendet në nevojë për vaksina, në mesin e të cilave ka përfituar edhe Kosova. Prezidenti Biden shkroi se derisa Shtetet e Bashkuara përshqyrtojnë mundësinë e ndarjes së vaksinave me vende tjera, duke nënvizuar se ekipi i tij do të mbetet në kontakt për të gjitha këto zhvillime. Kosova mbetet vendi i fundit në rajon me numrin e të vaksinuarve. Në fund të muajit të kaluar, Kosova mori 24.000 doza në kuadër të programit COVAX, nga rreth 100.000 sa janë premtuar. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen bëri të ditur sot përmes faqes së saj në Twitter se 95.000 doza të vaksinave të financuara nga Bashkimi Evropian do të arrijnë në Kosovë që nga muaji maj deri në fund të muajit gusht. Komisioneri i Bashkimit Evropian për Fshisi dhe Zgjerim Oliver Varhelyi tha sot gjatë një konference për gazetarë se vaksinat pritet që shumë shpejt të shpërndahen për vendet e Ballkanit Perëndimor. This means that at the beginning of May and the next month. Kjo do të thotë që në fillim të muajit dhe muajit tjetër ne duhet të jemi në gjendje të sigurojmë të gjitha vaksinat për punonjësi shëndetësor në gjithë Ballkanin Perëndimor. Opozita në Kosovë është shprehur kritike ndaj qeverisë lidhur me sigurimin e vaksinave dhe çështja pritet të debatohet në parlament javën që vjen. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në opozitë, Velar Tahiri, tha se debati për vaksinat është një çështje urgjente. Mesisht tashmë kemi dizolojnë me tjena nga institucionë dhe rëndësishme qoftë bashkimit e Europian, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po kurse si nuk përshojmë një nga angazhim më serios, që është përshojmë angazhim të gjitha institucioneve në rajon tonë, duke përfshi Shqipërin, duke përfshi Maqedoninë, duke përfshi Molnesi, duke përfshi Serbinë, pra në sigurimin e vaksinave. Qëndrojmë të fundit në Evropë, jemi jashtëzakonisht keq, numri i vdekjeve po rritet çdo ditë, numri i testimeve po bie nga këto qeveri e papërgjeshme. Janë bërë 3 javë kur Kosova filloi procesin e vaksinimit dhe gjatë kësaj periudhe janë vaksinuar pak më shumë se 18.000 persona. Për Zalina Amerikës, Leonard Shreu, Prishtinë.